Disa rasa qensh konsiderohen si më të rrezikshme dhe më agresive se të tjerat. Edhe pse çdo lloj qeni mund të bëhet agresiv, në situata të caktuara, pavarësisht racave. Ekzistojnë ligje në të gjithë botën që specifikojnë racat të caktuara në një përpjekje për të reduktuar numrin e qenve të rrezikshëm. Në fund të viteve 1980, një val sulmesh nga një qen të llojit Pit Bull dhe racave të tjera të ngjashme çoi në ndalimin e shumë racave në vende të ndryshme të botës. Në vitin 1991, Parlamenti i Mbretërisë së Bashkuar ndaloi pronësinë e racës japoneze Tosa Inus, Dogo Argentinos, Fila Brasiliero dhe Pit Bullëve. Shumë vende të tjera ndoqën këtë shembull mbi një herë. Për më shumë video rreth kafshëve, shkencës, natyrës dhe gjithçka që na rrethon, bëjni subscribe këtij kanali dhe klikoni zilen që të mos humbisni videot që postojmë. Bulldogu amerikan. I ndaluar në Danimark, Singapore dhe në provincat të ndryshme, origjina e bulldogut amerikan është në jugun e largët, ku u përdor si një qenë gjuetie. Specialiteti i tij është kapja e derrave të egër, të cilët mund të peshojnë disa qindra kilogram. Ata janë pjesë e historisë dhe kulturës amerikane dhe shërbejnë si një ikonë e Shteteve të Bashkuara. Në përgjithësi ata përshkruhen si shumë të fortë dhe të egër. Zakonisht ata krijojnë një lidhje shumë të fortë me pronarin e tyre dhe janë shumë të lumtur kur pronari kalon kohë me ta. Megjithatë, ata nuk janë aq miqësor me njerëzit e panjohur. Në vitin 2016, 3 fëmijë dhe një i rritur përfunduan në spital pasi u sulmuan nga një bulldog amerikan. Bulldogu amerikan është gjithashtu i ndaluar edhe në shumë zona të Shteteve të Bashkuara si New York, Nebraska, Washington, Oregon dhe Texas. Boar Boel. Ky është një qen i madh dhe i fuqishëm me një instinkt të fortë rojtari. As mos e mendoni të merrni një qen të tillë, vetëm nëse keni eksperiencë të trajnimit të kafshëve. Boar Boel ose pastori afrikano-jugor u mbështua me qëllim për të gjuajtur Luan dhe Babun, dhe është një ndër qent më të shkafët pavarësisht madhësisë së tij. Nëse ky qen nuk trajnohet siç duhet, mund të bëhet lehtësisht shumë agresiv dhe i papërmbajtshëm. Boar Boel mund të peshojë deri në 90 kg dhe të rritet deri në 70 cm lartësi. Ata kanë një fuqi kafshimi prej 800 psi. Për shkak të natyrës së tyre agresive dhe aftësisë për të shkaktuar dëme serioze, Boar Boel është i ndaluar në shumë vende. Mastifi tibetian. I konsideruar si një simbol i statusit të lartë në vendin e origjinës së tij, në Kinë, raca e lashtë e mastifit tibetian është një nga qent më të shtrenjtë në botë, me një klysh të vetëm që ushit për 2 milion dollar. Mastifi tibetian mund të jetë një kafshë shumë e rrezikshme. Një grua në Kinë pësoi hemoragji në tru dhe plagë të tjera të shumta, pasi u sulmua nga një i tillë. Këta qenë u mbashtuan fillimisht për të mbrojtur delet nga ujqërit, dhe sot ata janë të jashtëligjshëm në shumë qytete të botës. Sulmet nga ky qen janë të zakonshëm dhe në një rast u deshën 20 policë për të neutralizuar dy mastif tibetian që po sulmonin kalimtarët. Kjo kafshë është aq e madhe dhe e veçantë saqë një kopësh zoologjik në Kinë u përpoq ta tregonte një të tillë si të ishte një luan afrikan. Kur shikoni këtë qen, ai me të vërtetë ka kokën e një luani dhe trupin e një ariu. Meshkujt janë më të mëdhenj dhe mund të peshojnë deri në 80 kg. Mastifi tibetian ka forcën e kafshimit të një luani me 550 deri në 650 psi. Dogo Argentino. Ashtu si që tregon dhe emri, Dogo Argentino është me origjinë nga Argentina. Për të përftuar Dogo Argentino u përdorën 10 raca të ndryshme qensh, ku mes tyre edhe The Great Dane dhe qenin Cordoba, i cili në ditët e sotme është i zhdukur. Pavarësisht trimërisë dhe guximit të tij për të mbrojtur pronarët e tij njerëz, Dogo Argentino u mbështua me qëllim gjuetinë e kafshëve të mëdha, përfshirë derrin e egër. Ata janë qenë të bardhë me trup muskuloz. Meshkujt peshojnë nga 40 deri në 45 kg, ndërsa femrat peshojnë më pak, nga 35 deri në 40 kg. Ata konsiderohen qenë roje shumë të mirë dhe janë të mirë njohur për mbrojtjen e familjes dhe shtëpisë së tyre. Për shkak të tendencës së tyre për të mos i pranuar të huajt, ata duhet të prezantohen me kujdes njerëzve të rinj për të shmangur incidente. Dogo Argentino konsiderohen si një nga racat më agresive të qenve në botë. Një nga incidentet më të çuditshme me këtë qen ndodhi kur një dogo argentino me emrin Max
kafshoi live fytyrën e një gazetare ditën e Shën Valentinit në 2012-ën. Për shkak të agresivitetit të tij, dogo argentino është ndaluar ose kërkohet leje specifike për ta zotruar në shumë vende të botës, përfshirë Danimarkën, Ishujt Fiji, Islandën, Australinë, Zelandën e Re, Singaporin dhe lista vazhdon. Dogo argentino nuk është shumë i përshtatshëm si qeni par dhe duhet të zotrohet vetëm nga njerëz me përvojë në trajnimin e qenve. Fila Brasilieros. Fila Brasilieros, i njohur edhe si pastori brazilian, është një racë e madhe qeni me origjinë nga Brazili. Është i njohur për aftësinë e tij të shkëlqyera gjurmuese, agresivitetin dhe një temperament impulsiv. Në vend që të vras, Fila Brasilieros e neutralizon prenë e tij dhe pret për pronarin. Duke pasur këto cilësi, Fila Brasilieros përdoret si një qen roje, qen gjuetie dhe për të ruajtur bagtin. Pastori braziliani është besnik vetëm pronarit të tij, që do të thotë se socializimi i hershëm dhe konstant është thelbësor për të rritur një qen të tillë, që nuk do të bëhet agresiv ndaj njerëzve të tjerë. Fila Brasilieros nuk ja kalon shumë mirë me fëmijët, kështu që është mirë ta mbani këtë qen larg tyre. Për më tepër, Fila Brasilieros ka tendencë të shkojë mirë me qente të tjerë të së njëjtës madhësi, por ai percepton si prej gjithçka me përmasa më të vogla se ai. Edhe nëse trajnohen mirë, vështirë se këta qenë të heqin dorë nga zakoni i tyre për të ndjekur kafshët më të vogla, si qenë të tjerë më të vegjil dhe macet. Prandaj, Fila Brasilieros është më mirë të jetë kafsha e vetme në shtëpi. Në Fiji, Malta, Mbretërinë e Bashkuar, Norvegji dhe Kipro, është e jashtëligjshme mbajtja këtyre qenve pa leje paraprake nga gjykata. Në disa vende të tjera, kjo racë konsiderohet si tepër e rrezikshme dhe është krejtësisht e ndaluar. Tosa Inus. Tosa Inus, i njohur edhe si pastori japonez, është një racë qeni me origjinë nga Japonia që konsiderohet jetë i rrallë. Në Japoni, ky qen konsiderohet të jetë një thesar kombëtar. Ky qen është mbrojtës dhe i patrembur. Ai ka nevojë për një pronar të aftë, ta mbajë nën kontroll gjatë gjithë kohës. Në vitin 2019, një burrë në Japoninë perëndimore vdiq pasi u sulmua nga një pastor japonez. Ky qen është i ndaluar ose ka rregulla të forta për të zotruar një në shumë vende të botës si Australia, Fiji, Danimarka, Izraeli, Zelanda e Re dhe shumë vende të tjera. Presa Kanario. Presa Kanario është një racë e madhe qeni që u krijua për të ruajtur bagtin. Fermerët kishin shpesh herë probleme me qenë të egër, që sulmonin tufat e tyre të bagtive. Ky qen ishte përgjigja. Këta qen janë të bindur dhe besnik ndaj familjes së tyre, por janë shumë të ftohtë dhe dyshues ndaj të huajve. Kjo racë qeni nuk është për këdo, sidomos për ata që nuk kanë zotruar një qen më parë. Importimi dhe shitja e kësaj race është ndaluar në Zelandën e Re dhe në Australi. Qeni ujk. Qeni ujk përftohet nga kryzimi i një qeni me një ujk. Qeni ujk është ndoshta raca e qenve më e keq kuptuar, dhe shumë njerëz që kanë pasur eksperiencë me qenë ujqër mund t'ju thonë se janë qenë të mrekullueshëm. Megjithatë, ashtu si me shumicën e racave të qenve, edhe qenë ujqër kanë pasur incidente. Një nga incidentet më të çuditshme ndodhi në mars të 2018-s. Qeni ujk i një familje në Virginia vrau një foshnjë të vogël 8 ditëshe dhe ai u desh të vritej nga policia. Qeni ujk ka qenë shumë i debatueshëm gjatë gjithë historisë së tij. 40 shtete në Amerikë e ndalojnë importimin dhe të zotruarit e një race të tillë. Edhe në shumë provinca të Kanadas, mbajtja e këtij qeni është e ndaluar. A do të dëshironit ju të mbani një hibrid qen ujk? Na tregoni më anë të komenteve. Doberman. Doberman është një qen me madhësi mesatare që u zhvillua për herë të parë rreth vitit 1891. Doberman janë të njohur si qen inteligjent dhe shoqërues besnik. Personaliteti i tyre varion nga një individ në tjetrin, por nëse trajnohen në mënyrën e duhur, ata janë qen shumë të dashur dhe besnik. Në shkurt të vitit 2016, një 66 vjeçar u gjeti vdekur në oborrin e tij me shenja kafshimi qeni në fytyrë, krah dhe duar. 200 Doberman që e kishin vrarë u gjetën në brendësitë të shtëpisë. Në Australi, Shtetet Bashkuara, Argentinë, Kanada dhe Irlandë kërkohet leje e posaçme për të importuar dhe zotruar qenin Doberman.
Pitbulli Amerikan. Pitbulli Amerikan është një qen me madhësi mesatare, inteligjent dhe me trup me muskuj. Pitbulli Amerikan më parë përdorej në sportet e përgjakshme, ku qenët vendoseshin të luftonin ndaj kafshëve të tjera. Kjo racë u krijua me qëllim luftimin, dhe këta qen nuk janë një zgjedhje e mirë për njerëzit që nuk mund të kushtojnë atyre vëmendjen e duhur. Ata duhet të trajnohen dhe socializohen për të shmangur tendencat natyrore të racës së tij, të cilat mund ta bëjnë atë shumë të vështirë për të kontrolluar. Pitbulli Amerikan duhet mbajtur me zinxhir në publik për të shmangur agresivitetin ndaj qenve të tjerë. Nuk është ideale ta lini këtë qen të endet i lirë në park. Pitbullët Amerikan që nuk janë trajnuar dhe socializuar siç duhet, mund të bëhen agresiv ndaj qenve të tjerë. 12 vende në Europë, përfshirë edhe shumë vende të tjera rreth botës, kanë legjislacion të veçantë për pitbullin Amerikan. Ato variojnë që nga dalimi i plotë i këtij qeni e deri tek lejet e veçanta për ta zotruar, si dhe sterilizimi.